Vjen me ditën e 5 të saj simpoziumi skulpturave të parkut që këtë herë vjen me njërisi në bashkëpunim me arkitekturën në një ngjarje unikale. 15 Koriku ka përkuar edhe me ditën e pavilionit të arkitekturës, një tjetër pikë e rëndësishme e këtij simpoziumi. Ditën e pavilionit e ka përshëndetur edhe kryetari i bashkisë Sotiraq Filo, i cili vlerësoi të imase këtë bashkëpunim, që mendohet të jetë i suksesshëm mes këtyre dy disiplinave. Filo theksoi se Korça ka mikpritur 10 skulptor në këto 8 vite dhe gjithmonë ka lënë mbresa të mira me punimet e tyre. Për simpoziumin e skulpturës së Gurit, është tashmë edicioni 8 i këtij projekti, i cili ka filluar që në vitin 2008. Në kuadrin e këtij projekti, kemi patur mundësi të ftojmë në qytetin e Korçës, tashmë janë disa 10 artistë uaj nga të 5 kontinentet dhe nga shumë shtete, të cilët kanë erdhur, kanë punuar këtu në qytetin e Korçës dhe kanë lënë edhe produktin e punës të tyre, që janë skulpturat moderne të Gurit, të cilat janë të vendosura në këtë platformë, e cila është një prej atraksioneve të parkut të ri rinia të qytetit Korçës. Projekti dytë, simpoziumi i arkitekturës, bëhet për herë të parë në qytetin tonë dhe për herë të parë, pa tjetër, edhe në Shqipëri. Simpoziumi skulpturave ka hyrë tashmë në edicionin e tij të 8 në Korçë, ku marrin pjesë 5 skulptor aziatik dhe 4 arkitekt. Ky simpozium do të vijojë deri në datën 22 korik, ku bëhet edhe prezantimi përfundimtar i punimeve.